Gjatë gjithë muajve të vitit, po thuaj se artistët tanë janë të zënë me koncerte dhe mbrëmje muzikore, gjithashtu edhe me projekte të shumta që ata na i sjellin. Muaji janar cilësohet si pak më i qetë dhe pikrisht për këtë arsye organizua edhe vit i ri artistik në një ndër hotelet më luksoze të kryeqytetit. Mirë po shtrohet pyetja, kush ishte aty? Kush ishte i ftuar? Për çfarë arsye munguan shumica e artistëve apo këngëtarëve tanë? Për detaje më të thellë, gjithashtu kush u përkujdes për atmosferën e kësaj mbrëmje, e kuptojnë në materialin nga Florian Halide. Rallë për malli pan këta artistët tanë në tapetet e kuqe, duke pozuar, kaluar e shfaqur linjat e tyre gërimin e veshë të kushtuara. Edhe atëherë kur organizohen këto ngjarje nuk është se të gjithë shfaqen. Arsyet në shumë raste janë banale, por pasi që ftohen kanë të drejtë të veprojnë si të dëshirojnë. Na mungoi këtë herë ngjarja që falte shkëlqim e glamour, video festi muzikor. Por nuk mungoi organizimi vitit të ri artistik. Si gjithmonë mundohen të bëjnë diçka të veçantë për sa ja dalin të vjerrin në pah atë vezullimin e diçkaje që ngjason me të famshëm. Për fat të keq, edhe kushtet atmosferike ishin kogja të papërshtatshme saqë bora po bënte tokën pistë patinazhi për femrat me taka. Sa po hyje brenda e gjeje vetëm para gazetarëve e një aparati që fotografonte të gjithë mysafirët. Artista e jo artista. Me rëndësi numri të mbushet. Sidoqoftë, kjo ishte maksimumi që mund të bëje prej buxhetit të fituar. Ne kemi kompanit biznesës të cilat e sponsorizojnë realisht të taurina në qëllim që artistet mos të kenë kostë për këtë. Në tërë që një gala darë, ka shpenzime dhe kompullohen në këtë kompanit. Që që përët përshetisim pak në mesë këtë në dy vjamënave, me mduke të këna vitë sot me qitë në botë, me këshirë cili për i përqa mas shumë edhe me mbajtë. Që edhe më ftesë të figurojnë të gjyshë si tri jamën. Tani ishte koha që të buzëqeshur me veshje të shtrenjta, glamur të shfaqur të hynte gjithë ata që ishin ftuar e kishin pranuar të vinë. Unë është zhdije shata herve që para 23 vjetëve, unë kom qenë mysafir i vitit 3 artistik. Mirë po, sonë të përshif po shif një dhe ju vetë, në vend se me në marë me 1-2 vit i ri me borë, e kështë pasion me në marë në vitin artistik. Kështë që jëmë të jetë i knashër që jëmë halon gjendje me kontribu edhe erda për atë qëllim edhe mjë pa edhe mjë vizitu. Kjo është një tradit më të vërtet që është në bëhë dikon 15 vjetë, me përja është në 2 vitit e fundit, dhe muna me thonë se është vit i ri artistik, është vit, festa me e mirë për ne kolegë, sepse jemi zbashku me krejt kolegë, prandaj jemi pa protokoll, do të këndojmë, do të valzojmë, çka dojmë, bojmë vetë, dhe jemi, ndihemi shumë mirë dhe është mbrëmja me e mirë. Është organizim për mu përshëndet, sepse kontartë më rralli u rastis të arkëto njëni tjetërin gjithmonë në shërbim të publiku të adhurusve të vetë. One jam një fan si organizime të presidentit edhe për kjo vitëri artistik është një rutinë që e rol të e banë ka vite, në shumicën e ty në kam qenë pjesë, të marë përbatë që nësë kemi qenë kërkom për vitin e ri, bashkë po mdo këtë nëjnësë dhe ideje shumë e mirë. Kishtë nga ta që ja hoqën me veshët, nga truan eventin dhe jo gjithë shka për shtatej. Po shpresoj shumë që e kanë mundësu përgjithsi artist me pas konfidencën në karakter të vetë. Nga drejtori i korporatës Sinkos dhe Agnesa Vuta ishte menduar një gjë bamirësie me anë të ankandit të hapur, ku në shitje ishin pikturat e piktorëve tanë më të shquar, dhe me parate grumbulluara do bëhe një gjest i mirë. Unë këtë vit jam president e Rotary Club Prishtinës, edhe në kuadër të vitit të ri artistike kemi edhe një projekt që do t'i ndihmojmë lidhjes së pensionistëve, duke ja u renovuar ambientet e tyre me parate pikturave që do të shiten sonte. Për të argëtuar këta artista, ishin disa artista tjerë. Mikrofoni ishte besuar Rina Bilurdagut, Albulena Esharit, Ana Kabashit dhe Denik Prizrenit. Po, unë performoj shumë shpesh live edhe besoj që kam emrimi argëtu edhe artista tjerë që shmërimi argëtu krejt publikën kër vinë në mgumu. A tu sa kontasht du kanë mëni cash? Pejteje që s'kanë mëni që apë dhe realisht nuk mëni live. Kanë mëni si unë e që shnina kërisha ata në televizor. Fillimisht po performoheshin hitet të mëdha ndër vitin në gjuhë të huaja. E hapat e pari mori e madhe në Xhmije Pakarusha së bashku me Shpresa Gashin duke vazhduar në mesin të gjithëve. Dikur edhe ato ndaluan. Sala po rrinte në heshtje.
çfarë ndez hapat në valle më mirë se popullorja? U grumbulluan mjaftushëm të holla nga Ankandi për të renovuar shtëpinë e plazhëve në Prishtinë. Shpresojmë që për ta të bëhet më e mira. E të falenderojnë të pranishmit që blen pikturat për t'ju ndihmuar gjeneratës së vjetër. E nderuan piktorët tanë në vlerën që caktuan punimet të tyre. Gëzuar artista, ky vit i ri.